Mendoj që popullsia është duke u rrudhur me për masa katastrofike. Sociologu Edmund Dragoti, duke referuar raportit të OKB për parashikimet e ritmeve të popullsisë në vendin tonë, tregon disa nga shkaqet që mund na çojnë në këtë situatë, të cilat lidhen më së shumti edhe me ndryshimet që pësoi vendi ynë pas viteve 90. Unë mendoj se emigrimi është faktori kryesor ai që ndikon ndryshimi i masë social, për shembull, që pësuam neve si vend, edhe politik dhe ekonomik, solli natyrisht një liri të paqëndrueshme, një liri kaotike të popullsisë, veç kësaj lëvizje ka patur dhe mosha e lindshmërisë, mosha lindjes parë dhe lindjes fundit. Në qoftë se ka pasur një fash shumë të gjerë më parë, më thënë lindja fundit shkonte 50 vjeç, sot shkon 40. Kjo do të thotë që ka shumë pak mundësi dhe kohë familjet e reja që të lindin. Sociologu thotë se krahasuar me rajonin, Shqipëria është një vend më i avancuar në qëndrueshmërinë e rritjes së popullsisë, por megjithatë kurrja e popullsisë do të ndikojë negativisht në ekonominë e vendit. Më zhvillimi i dobët ose i pakët ekonomik ndikon negativisht në shtimin e popullsisë. Si më thënë, stimulon largimin, stimulon pasigurinë edhe mungesën e perspektivës në një vend të caktuar. Dhe rënja e numrit popullsisë është gati e shpërgjysmuar në përgjithësi ose krahasuar me tendencat e viteve të mëparshme të para viteve 90. Krijimi mundësive të zhvillimit ekonomik të vendit dhe krijimi hapësirave dhe politikave vizionare të cilat japin perspektivë të rinjve do bëjt mundur që të rikthehen një pjesë e konsiderueshme e tyre. Sa i takon popullsisë globale, OKB parashikon që në vitin 2050 ajo të cek 9.7 miliard banor, ndërsa në vitin 2100 11.2 miliard.